Ne debatohet për numrin e viktimave, mjafton po përmend vetëm njërin element, që është ai që debatohet më shumë. Të vrarë sovjetik luftën e dytë botërore. Në qoftë se Stalini fiksoi fillimisht një shifër 18 milion, pastaj toleroi deri në 22 milion, sepse sa më shumë ngri shifra, aq më shumë tregoi që nuk kishte qenë gjenia e socializmit dhe e tij personale, por kishte qenë numri i vrarëve që vendosën fitoren. Sot debatohet rreth sot është pranuar 28 milion vetëm 28 milion sovjetik dhe diskutohet për 32 milion. 32 milion sovjetik, sa gjerman, nga të cilët për të thënë një vetëm element, çdo më thënë 32 milion të vrarë. Nga këta rreth 12 deri 14 milion janë ushtarak, që do thotë meshkuj, gjë që prodhojnë Bashkimi Sovjetik 14 milion femra që kishin nevojë për meshkuj. 32 milion sovjetik humbën jetën në luftën e dytë botërore. Dhe sa milion gjerman? Kjo krijoi një disbalancë të fortë demografike në Bashkimin Sovjetik, e cila jam i bindur që ende shqiptarët e vjetër të viteve 50 që kanë bërë shkollën në Bashkimin Sovjetik e kujtojnë morinë e femrave të tepërta sa gjerman që humbën jetën në luftën e dytë botërore. Pas konfliktit. Edhe një sa gjerman humbën jetën. Gjermania